Marmacionin që në të gjitha strukturat e policisë së shtetit është dhënë urdhër që të fiken të gjitha pajisjet kompjuterike, kjo për shkak se dyshohet për një sulm kibernetik ndaj sistemeve të policisë së shtetit. Informacioni është i fundit dhe po verifikohet nga policia e shtetit dhe nga strukturat kundër krimit kibernetik në policinë e shtetit dhe vendimi që kanë dhënë në këtë moment dhe urdhri që kanë dhënë të gjithë strukturat vendore të policisë së shtetit është që të fiken të gjithë pajisjet kompjuterike dhe sistemet kompjuterike që janë në policinë e shtetit për shkak se dyshohet pra për një sulm kibernetik të orëve të fundit të sistemeve të policisë së shtetit. Sërish nga iranianët apo nuk dihet? Dyshimi është për sulm nga iranianët? Nuk dihet ende, informacioni është para prak dhe sulmi dyshohet apo ka ndodhur, pra nuk është konfirmuar ende nëse kemi të bëjmë një sulm kibernetik, por po verifikohet dhe po bëhen hetimet nga drejtoria kundër krimit kibernetik në policinë e shtetit dhe urdhri që kanë dhënë para prakisht në të gjithë strukturat vendore të policisë së shtetit është që të fiken të gjitha pajisjet kompjuterike dhe sistemet kompjuterike, pra në varësi të policisë së shtetit pasi dyshohet që kemi të bëjmë një sulm kibernetik. Por në orën e vijim, në minutat e vijim, policia e shtetit do të ketë një njoftim për shtyp për të deklaruar dhe të sqaruar nëse vërtet kemi të bëjmë një sulm kibernetik ndaj policisë së shtetit dhe nëse vërtet ky sulm vjen nga Irani. E kuptoj. Dakor, faleminderit Igli për informacionet e përcjella në studio. Ky ishte edhe lajmi i fundit.